Rëndësia e krijimit të fermave bio dhe hapat e certifikimit. Kjo ishte tema e takimit që kam bledur bashk specialistët e fushës dhe fermerët e qarqeve Tiranë dhe Durrës. Përgjegjësia e sektorit të ekstensionit bujqësor, Muzejen Hysa, tregoi për mikrofonin ton se fermat bio po përhapen me ritme të shpejta. Vitin e kaluar, neve na ushtuan, na u selekcionuan rreth 12 fermer në bujqësinë organike. Nga këto ferma, jo vetëm ato që ishin ekzistuese, por na u krijuan dhe ferma të reja, sepse ne kishim 18 ferma dhe u bëm 26 ferma. Po shohim që jo më larg se dje kishim prap kërkesa që e përmbushin disa nga kushtet me fjalë që si e shiko vetë fermeri dhe specialistët e sektorit të ekstensionit bujqësor Durrës, që këto ferma mund të futen në bujqësinë organike. Prandaj në bashkëpunim edhe me certifikimin që bëhet nga grupi Alba Inspect, diskutuam dhe vendosëm që të bëjmë këtë temë trajnimi ta zhvillojmë së bashku me specialistët e gjithë rajonit. Sipas ekstensionistit Bashkim Seferi, produktet bio prej vitesh janë bërë pjesë e tregut vendas. Midis tyre, zoti Seferi, që është i certifikuar për këto prodhime, veçoi. Fjalë për prodhimet të natyrisht të servët, bëhet fjalë për prodhimet të frutave dhe të ullirit shëgullor që unë kam një mendim teknik dhe profesional që duhet të shtirë në shkallë republike, pasi ne sot kemi 4.000 dhe 5.000 hektarë kultivim me ullit në zonë, që ofshin këta bregtetare dhe në zonët më të larta, dhe kjo do t'i shërbej vetë vendit tonë. Duke që edhe një aspekt tjetër se edhe në Bashkinë Evropian nuk e kanë fut kulturën ullit në investim. Nëse gjatë 3 viteve nuk konstatohen mbetje kimike bazuare tek vetë deklarimet e fermerëve, atëherë hapet rruga certifikimit. Kjo është një nga pikat kryesore së cilës ju vu theksi në takimin e zhvilluar pranë Agjencisë Rajonale të Ekstensionit Bujqësor Durrës. Prodhimet bio, ndonëse nuk mungojnë, janë të pakta në tregun shqiptar. Në një kohë kur pasiguria ushqimore mbizotron, rritja e numrit të fermave bio është kthyer në një domosdoshmëri.